Për shëndetje, në këtë video do të të regoj fare shkurt të arsyen sepse e vrava mbretëreshen. Këtë video në fakt e kam bërë disa ditë më parë, po për arsyet të cilësis dhe kualitetit për i postoj për sëri sot. Në kontrolin e më parëshëm, që unë kam bërë një avë më parë, kam postuar edhe një video gjatë atit kontroli, kam thënë që kam vërre një problem me kornizën e fundit me pjellje. Linkun për të para të video që unë kam bërë një avë parë, do të gjeni të ekë përshkrimi ose komenti parë. Uh, sot konstatova të njëti problem, por që ishte në dy kornisa të reja. Êshtë uh, jemi një avë më brapa dhe uh, pjedhja kishte këtë pamje që ju shikoni edhe në video që unë kam bërë me uh, shpetsit të nga vid, uh, pjellit ishin të shpërndara me hoje boshe të pastruara. Pas i pash me kujdes, pash edhe larva të thara, uh, konstatova pranini një sëmundje të rallë për konë duke qenë se temperaturat janë të larta dhe kjo sëmundje shfaqet vetëm kur uh, temperaturat janë të ulta në fillim në filim të marsi, si gjatë mujtë mars, apo në fillim të prilit. Qot as kjo feroza në në mos e shqiptoj gabim. Uh, hapi parë për këtë sëmundje në fakt është trajtimi me ilaçe, por me hijimin në sezon me Altin asnjë më mënyrë nuk lejon trajtimet treti, uh, ë uh, në blet, kështu që vendosim të ndrojmë me një mbretëreshën, edhe pse kjo mbretëreshë është e vitit uh, 2021. Uh, nuk më pëlqen as pak ta bëj një gjë të tillë, prandaj uh, ja le shokut, kolegut, që ta bëj. Uh, këtë vëprim të dhimshëm. Êshtë uh, hera parë që unë vrasë uh, një mbretërish, mund të mos jetë vendimi mëj mirë i mundshëm, por ky ishte vendimi unë për një sidhje uh, sa më të mirë. Uh, Bëni kujdes të shikoni me vëmandje, gjithmonë kërnisa tuaja, në qofë se shikoni një pamjet të tilë në kërnisa të juja, uh, dhe në që lizat bëshe nuk ka polen apo mjalt, ata herë mbretërisha ka probleme dhe duhet ndoruar. Jo dhe mos të shmërisht, jo gjithmonë, por uh, po jo a them që të bëni kujdes. Që kjo që më ndodhi mua me këtë koshere, mos që ndodhi edhe ju. Uh, mbretërisha e fort bën gjithmonë kolonit e forta, dhe uh, së mundjet uh, duhet ti eliminojmë që në fillimin e tyre sepse mund të përhapën në fshirë të tjera dhe do jetë ë dhe, jet, dhe përfundimi mund të jetë fatal. Faleminderit për vëmendjen dhe nëse dëshironi mund të bëni subscribe kush nuk ka bërë akoma për më shumë video të tjera, mund të komentoni për çfarë do lloj pyetje, un jam i gatshëm që t'ju përgjigjem të gjithë dhe faleminderit dhe mirupafshim në videon e radhës.